11 persona humbën jetën pas rrëzimit të kulmit të një gjimnazi në verilindje të Kinës. Dëshmitarët u kanë thënë medjave lokale se shumica e viktimeve janë fëmijë, pasi në momentin e shembjes po stërviteshin vajzat e ekipit të volejbollit, por diçka e tillë nuk është konfirmuar ende nga zyrtarët. Vetëm 8 prej 19 personave që ishin brenda palestrës arritën të mbijetojnë. Nga hetimet paraprake është konstatuar se punëtorët e ndërtimit vendosën në çatin e gjimnazit në mënyrë të palishme perlitin, një formë xhami vulkanik. Në ndikimin e rreshjeve, perliti thithi ujë dhe shtoi në peshë, duke shkaktuar shembjen e çatisë. Një hetim i thelluar është në vazhdim, ndërsa drejtuesit e firmës së ndërtimit janë vënë në prangë nga policia. Incidentet me shembje ndërtesash janë të shpeshta në Kinë dhe kryesisht ato kanë ardhur si shkak i standardeve jo të duhura të ndërtimit.